Durrësi është veshur prej ditësh me ngjyrat kuqezi, simbolin e flamurit shqiptar. Sheshiliria në qendër të qytetit, ku ndodhen dhe institucionet më të rëndësishme vendore, është mbushur me flamuj. Sot në Durrës, si kudo në mbar vendin, festohet 109 vjetori i shpalljes së pavarësisë, dita më e rëndësishme historike e një shteti. Qyteti sot është zgjuar i qetë, por për shkak të kushteve atmosferike jo favorite, në shesh ka pasur pak njerëz për t'u kuzuar atmosferës së festës. Durrësi, qendra e dytë më e rëndësishme në vend pas Tiranës, ka pasur gjatë ditëve të fundit aktivitete të ndryshme kulturore, kryesisht me nxënësit e shkollave për festat e nëntorit, ndërkohë që sot, më 28 nëntor, qyteti përkujton katër firmtarë të aktit të pavarësisë. Ndërsa qytetarët kanë uruar njëri tjetrin për festën, të shumtë kanë qenë urimet që janë përcjellë sot nëpërmjet rrjeteve sociale. Kryetaria e emëruar e Bashkisë së Durrësit, Emiriana Sako, ka sjellur të urojë nëpërmjet një postimi në faqen e saj zyrtare në Facebook. Mirënjohje për jetë për Ismail Qemarin dhe të gjithë ata që vunë mendjen, forcën dhe madje edhe jetën e tyre në funksion të shpalljes së pavarësisë. Ne u përcjellim nderimin dhe respektin tonë brezave heroik të të parëve tanë që luftuan me pushkë e me penë për pavarësinë dhe ndërtimin e shtetit të shqiptarve, shkruan në urimin e saj ndër të tjera kryetaria e bashkisë Sako. Edhe televizioni Adrianet uron sot për festën e pavarësisë, gëzuar për të gjithë ditën e flamurit.